Hajr të gjithë. Po hajr gjithëve. Urime. Hajr paçe po. Hajr paçe faleminderit. Thank you. Që ti kush Paçe baram. Që edhe ti që shvinë në që Është më vogël. Bravo, shkëlqen e kanë. Eşref. Baram baram. Hadi. Emër të fasit me marrë një bombon në ka dhuru fasi. Flejtë, mund e ka dhësh. Me inçizu shtëpi. Mund e rrë, flejtë, urnën ka në shqere marrë. Që mund e rrë, flejtë, mere ka shqere. Ashtu kthehemi neri të A u quta keni vjetër. Kush i ktheu të shqere? A pushova gola, jo. Vetëm sa më shpejt më çfarë du. Urna më. Po po, jo, po. Shef më, shef, po po. Ai pas. Mirë, mirë. O, quta, fjeta. Ha. Apo ti apo po, ja më Kesh në pak se kamerën e kemi bërë. Mere ka ka një. Mira, hajde, hajde. Yes. Mi thjesht kundër të po? A, jo, se na shqiptarët e kemi se na mi thjesht kundër. Tete Qamili, ka ka. Mora, për këndalin lejë që të me vonë, mos u klikon. Na e këndalin, hesë, hesë, hesë. Që ti për kryetar që tu? Ma të vogël, të vogël që të vogël. Që është hajde inshallah me na pa. Hajde. Qitë, qitë vetë me dorën dorën. Hajde. Po, vogël. E madhe. Që që tu. Vogël që tu. Hajde inshallah me na pa. Ditën e mirë. Hesë, qitë me dorën, hajde. Qet qet vogël që tu. Qet mallën për vogël që tu. Hajde inshallah me na pa. Jemi. Pa, që shtu. Jo, Kadri, jo. Po, po. Që je? Po më në shkru kush ku janë? Kush janë? Halit i vjen. Halit. Kush janë këto nove që Kush i? Hajde ti me të hesë. A unë e që pa një të ta kamerë. Hesë, hesë, hesë. Hajde. Si që mune? Po, po, mune aty. Që zërë që to? Zërë ka që, ka që, ka që. Zërë ka që. Hani, hani, qone, qone, ka problem. Merë, merë, qone, qone, lirisht. Inshallah. Merë, ju. Hesni ba. Kana flejte? Qyshi? Po, po, mirë. Merë ka një Merë ka një Kada, kada më të me pa një. Merë ka një shqërë. O, hajde se pa. Se që ti marrë të fletë. Merë ka një shqërë. Ditën më lamë marrë, faleminderit. Inshallah. Urdhëro merë ka një shqërë. Ulan var diye faleminderit. Merë ka një shqërë. Që mune? Merë ka një shqërë. Qamilja kryve? Merë ka një shqërë, merë ka një shqërë. Ditën e mirë, faleminderit. Ditën e mirë, Ali. Hec, hec, vazhdo, hec, drejt. Urdhëro nga nisë. Hec, hec, brishku, s'ka të. Para, mos, komuner. Sini, sini, sini. Jo, jo. Po, po, gjë, po, po, këti. Këti të këti qep. Vera jashtë për... Qashtë, mirë, bravo, qesa. Trajnë qysh je, e, tu, tu, ba, një, shumëta. Vene, vene. Urdhëro, ka një që Po, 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 jo. Kështu është. Është më keni. Ne më gjithë. Mera, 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 po keni kështu. Çfarë? İnşallah, inşallah çok Allah. İnşallah. Deri ka të flet, hec, vazhdo mos, vetëm hec, mos prit. Hani, hani, kush e kush e, hani, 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 hani. Kamera, gjëra tjetër në telefon. Hajde, hajde. Urdhëro merr nga. Unë atë po. Mal bashi po në çfarë ka po më. Monera da. Sen po. Çfarë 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 të Bravo. Prit, shitoj të. Po flejnë të gjilano. Hajde dy. Ulan var. Faleminderit. Turno. Mos i gjynë të sani. Fajn dorë që më shumë. Faleminderit, ditën e mirë. Po, po. Drejt, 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 drejt. Është në ashtu. Atëre thënë, amoni urnoni edhe kanë më bosh. Mos e para poshtë, më tash që hush në ne. Jepi të vendit. Ulla ma, faleminderit. Jepi vendin më ato. Po pyeta më nërë. Ka pyeta më nërë kështë. Hajde inshallah për hajde, për hajde. Hajde. Ej valla, për të mira, faleminderit. Eyvallah, eyvallah. Cem, şey, Kurimi. Po, merë, merë, më stepa, merë, merë, që që Litër mirë, më faleminderit. Litër mirë. Shatë më më. Litër mirë, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Qa është o? Të të mirë kanë punë. Po, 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 ai, e, që duhet. Që të gjë, hajde, hajde. Gjemo, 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 gjemo. Ismet, Lama. Faleminderit. Paci, faleminderit, shumë faleminderit. Por në ka jo më. Hajde, drejt, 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 drejt. Hajde, fini. Koje qysh janë me dyqane? Kurit e koje. Do të me në mbulaksuani. Hadi ulla Amar. Faleminderit shumë. Ditën mirë, ditën mirë, faleminderit, ditën mirë. Koroni për po, hajde. Po, inshallah për amë. Hajde, inshallah. Inshallah, inshallah. Po je mik, po je mik. Ke mujt. Ditën e mirë, ditën e mirë, faleminderit. Ditën e mirë. Do fleta. Basu do një. Të funksionon. Trup, trup, kushi. Që sa po është mirë kemi bukur. Unë më po po po. Inshallah në inshallah me u. Inshallah. Qysh vje shkri po. Edhe ti fish dhe me marrish të mine kështu që me ju. Për shtire kemi pru. Na jam më datash. Qo, lejte, unë erdhe. Vale të vinë ne. Nërë nga i përmosha që. Kush je unë erdhe, lejte. Por nërë nga i përmosha. Baj, baj, faleminderit. Kuj për që to, kërë me në mbulaksuani. E qërem, ma shpejt qërem. Jene s'ka dash më ardhë pa ty. Kom qëta me dalë me krye me kamerë. Unë erdhe. Unë erdhe, unë erdhe. Më që bashte për hajë. A unë erdhe, unë erdhe. Mirëmëngjes. Emrat të ka laps, emrat. Qile bashkë. Të ka laps, emrat. Shtinje, shtinje, bashkë. Jepi se dorë, jepi dorë. Ka edhe në vend dhe mund të me hi, dhe me me shëtit me ka. Hajde paçe, mirë paçe. A inshallah me bereqetë me Allah. Inshallah. Është ka. Allah. Kush ka të but Zena? Apo Zibra? Është edhe një emër këtu e Molla si pa Po bazi. Tjetër kush është? Ver, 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 ver. Ver şimdi cep. Ver, ver şimdi cep. Hey. Mirëmëngjes. Paç e mirë paç. Urnoni ka një paç. Eyvallah, zoti lal bereket. Bereket paç. Hajde urnoni. Hajde bak. Hajde bak. Për hajë votime. Merë ka një pomosh, ka një pomosh. Klema, urnoni. Merë ka një flesh, Ata kanë për slim për vetë ata. Valentina, Amu nerede? Qyshi, ornan. Je, qysh, bërën, ka një tonë. Ata kanë marrë thjesht në shkollë atje. A ilaç atje. Ata kanë gjimnaz. A na shkru atje. Ku e ku e? Ku është ti? Jam mirë. Për ku të për ku të jam shkuar? Ti me? So bukore? So bukore? Kemi të qia të tjera. Sot i kemi vjerët i kemi ditën e mirës Çka e mirë mendje ti popull masiv që në ka dalë neve për zgjedhje? A është popull i mjaftueshëm që ka dalë masiv? Mjaftueshëm me të gjithë populli që ju sot. Me një fjalë të gjithë jonë. Kjo lagje jonë doktora. Ali Sokolis, lagje jonë që quhet doktor Ali Sokolis, është lagje ma masive që ka dalë sot për sot, deri më tash në këtë zgjedhje të lira. Po i shkallë i pritë zotit të në lagje të kaloj shumë mirë. Nëse është populli i lirës, njerëzit i lirës. E do të kalon mirë punën të Hajde më thonë, njerëzit të kemi e kazu për këtë ditë sotshme. Kjo ditë e sotme, ta e kemi me gëzim, me gëzim votojmë zgjedhjet e lira për presidentin parlamentar. Dhe parlamentar. Edhe ata që i mbresin, po mendoj që të shkëllojnë që pa e A ti të zaron? Po, ora është në 15. Populli ka dalë për 1.600 drejta votimit. A është numri i mjaftueshëm? Për sukses dhe me gëzim të madh. Unë shumë faleminderit. Faleminderit. Ditën e mirë të më A je me që zemër, a me që zemër? Po po që zemër po tash. Midi. Kur duhet me një në dy Lutem e kemi një votues që tur që është ardhur të gjithë familje të të fjalën e ka do për ngjarjen sot me historike komentare. Urdhoni. Urdhoni zotëri ka do të të fjalën. Kendi söyleyeceğimiz duke votuar Se po e dan çaj, po pi si si zili. demokratike të ligjeve nga ana në pesë Faleminderit. Po 39. A chi la? Hamzo, Fatma, urdhoni si po. Kashi, cili më për kashi, kashi ka. Unë shto, e kemi dy. Rushto, rushto. Kemi këtu kryetarin, edhe vëzhguesin partie e tjerë. Miqtë e kanë ardhur, ju lutem kisha dashur një dy tri fjalë të na thotë për ngjarjen sot në historike që kemi. Urdhoni se tri kryetari një dy tri fjalë që jeni disponuar. Ju faleminderit, unë neve si Partia Social Demokrate erdhëm me vizitu. Ju dëshirojmë punë të mbarë. Mendoj se probleme nuk keni pas. Faleminderit. Por ndryshe është për neve, për populli shqiptar, një ngjarje madhështore. Vjen mirë, edhe zona tjera, njësi tjera i kom vizitu, edhe kom pa se është ardhja masovike, tonë populli është i knaqur me zgjedhje, është për zgjedhje, edhe dëshiroj që në një kohë tjetër, zgjedhjet tjera jenë të lira, se dihet se në çfarë kushtetet, në çfarë rrethana jemi duke i bërë. Qënë të kone në verin për me tjetë. Në të liu. Po i kupton? Po dhe... Anë mirë, vënë, hajtë. Është vetëm i pas navë, atë në po që Partia Social Demokratike të Kosovës. Si do këtë kjo ngjarje historike? Kjo është Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Tjetër mirë. Hajde po. Ju lutem shumë mirë. Ka tash çtu kush e di. Ne. Tjetër mirë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ja. Faleminderit, inshallah, faleminderit. Ništa nam je. Urnone me nga i boshë. Ditër mirë, urnone. Faleminderit shumë. Ditër mirë. Ah, që kush do këtë njeri? Drekën me qua. Ego. Hajde për Dise në vjeni. E mirë. Hajde, paqe mirë, që ornon, ornon e kanë më. Dise në vjeni. Marr profesor. Ne çfarë pus profesor, ornon. Inshallah, inshallah. Po gjë. O gjë. Po të vini për ju. Zoti kryetar, Dise në vjeni. Urime, Faleminderit, faleminderit. urime, me fat, Faleminderit shumë, po. inshallah, Faleminderit. Urnone nga i boshë. Dise në vjeni. Zoti kryetar. E mirë. Si po e mirë shumë. Po për hajër na qoftë të gjithëve kjo. Ne u munduam me 92-ën si me zor e futëm një fidan. Ja tash pas 6 vite. Po presim fryte janë bo me i vjel edhe shpresojmë që sa më shpejt. Këtyre njerëzve që i japim këtë besim, do ta formojnë në parlamentin tonë, do t'i rregullojnë disa ligje, nene, kushtetutën, edhe çlirohemi prej okupatorit serb, e të gjithë së bashku ta jetësojmë një shtetin, edhe ta shijojmë lirinë e shtetit tonë. Urime edhe një herë. Zoti të mënit me Allahi të mënit. Zoti profesor, a keni mundësi janë dy tre fjalë para kamerës me thonë për zgjedhjet sonte që kemi ne? Unë vetëm pari, Kamera është e qenë. Urime. Kjo ishalla në qoftë me mbarllak. A duhet me qenë mbarllak? Mirë se vini. Profesor, shumë faleminderit, shumë faleminderit. Ditën e mirë. Na po mjellim një pemë që duhet me bo. Gjithsysh, gjithsysh. E Halit, Porno. a, e të dhe gruaja me to. E të, Ka marrë informata, ka qartë. Ai nevojë, ajo është normale. Po, për informatën e kërë dhe krejt botën, se jo së ata. Ashtu, që edhe na po i marrim temën të njoftojmë që do vende që kanë që kanë që kanë bëja, edhe na ishim sot. A na falni? Zoti kryetar, ka mundësi janë 2 minutë që para kamerës do fjalë me na thonë për gjëra që urdhon, kështu që kemi edhe për Osman edhe të hamë këtu. Edhe në kamerën më parë dikush më tha dy fjalë. Këtu kemi edhe vëzhgues tjerë nga tjerë partit. La, lagja jon, doktor Ali Sokolit, me emër të më i ri që është, kanë dalë masovikisht sot në ditën e sotme më të solemne që kemi ne. Zgjedhjet që kemi pas prej mëngjesit prej ora 7 deri më tash. Ju kisha pas dëshirë dy tre fjalë të më thoni ju si kryetar në emër të kësaj lagjes dhe në emër të këtij populli që kanë dalë masovikisht në zgjedhjet sot. Unë vizitova pothuajse të gjitha aktivet zonës elektorale një, edhe ashtu si të ju në cilin do aktiv, po ashtu masovikisht kanë dalë populli. Masa ka kuptuar që zgjedhjet është element kryesor për jetësim, element kryesor për jetësimin e Kushtetutës së Republikës së Kosovës, edhe element kryesor lirimit nga okupatori serb. Mirë është që kemi filluar dhe ne të kuptojmë që këtu duhen mu ba njerëz, duhen mu zgjedh njerëz që janë më të vendosur, më të pjekur, edhe le të fitoje ai i cili është më i mirë. Njerëz duhet të harrojnë, ndoshta nuk është mirë edhe të përmendim emrin, por pasi kemi vetëm një kandidat të Republikës së Kosovës, atij qoftë fal që na ka udhëheq deri tash me një politikë të pjekur, me një politikë të vendosur për çlirimin ton kombëtar, e që është më e madhe që duhet të respektojmë këtë që e ka marrë rrugën e qetë të zgjedhjes së çështjes tonë. Duhet t'i harrojmë edhe këto të fundit. Ne e kemi filluar punën, e kemi formuar partinë, e kemi shpallë Republikën, por ndërkohë rinia na ka ndihmuar që prej fidanit me dal lule. Rinia studentore posaçërisht, por edhe lufta e Drenicës na ka ndihmue që prej atyre, atyre luleve të formohen frytet e tash ka mbetë e fundit parlamenti që do të formohet, që duhet të punoje t'i vjelim qëto fryte edhe ta jetësojmë shtetin tonë. Duket që me këto fjalë të shkurtra i kemi përfshirë të gjithë që na mbetet një punë, një kohë e gjatë, një punë e palodhshme deri në jetësim komplet nga okupatori serb dhe ta shijojmë një herë shtetin se çka do të thotë edhe çka do të thotë liria e plotë. Faleminderit. Faleminderit ju. Zoti kryetar. To e kemi, to e kemi një vëzhgues, një vëzhgues nga nga partia tjetër, një të fjalën e thotë. Ja, unë do t'i them dy fjalë. Zoti kryetar duhet na bëjë për hajër emnin e lagjes. Lagjes e kemi qenë emnin Ali Doktor Doktor Ali Ju urojmë zoti kryetar edhe emrin e ri, pa merr mendja emrin e personit që e keni përfshirë, ka punua qysh prej fillimit prej studimeve në Beograd që ka qenë për krye e fakultetit të mjekësisë, ashtu ka qenë i përndjekur prej vendit tonë, prej qytetit tonë edhe është dashtë të flijoje jetën, punën, edhe punimet të tjera që i ka ba në qytetin tjetër, në kryeqytetin tonë, në Republikën tonë. Përherë ka qenë aktivist i dalluar, aq sa di se jam i ri, për pak që kam dëgjuar dhe pak që kam lexuar për te, e gëzofshit për jetë këtë emër. Të gjithë. Zoti kryetar, këtu kemi një një vëzhgues nga partia tjetër në emër të partisë vetë, të zotit që fjalë në prezencën e juaj për zgjedhjet e sotshme. Urdhëro, zotëri. Deri në tani zgjedhjet kanë shkuar në rregull, nuk ka pas ndonjë Populli ka dalë ka dalë masivisht. Besoj që diku 80% deri në këtë moment ka për një orë ose dy orë besoj që do të ketë edhe 100% në lagjet. Urojmë zgjedhje në të gjitha lagjet. Faleminderit. Në emër të kësaj kryesisë dhe lagjes që i falenderojmë kryetarit, por edhe të gjithë musafirëve edhe të të gjithë këtyre pjesëmarrësve në zgjedhje. Faleminderit. Faleminderit, sa mirë, sa mirë, ja këtu janë prezent përfaqësues të dy partive, por shumë pak vije në shprehje elementi i partisë, shumë më tepër vije në shprehje, në shprehje elementi kombëtar dhe vullneti, dëshira për çlirim nga okupatori, që të dy partive në emër të shtetit, në emër të kombit urime. Ditën e mirë. Kush nuk e kam jashtë? Ali, vetëm pak. Ditën e mirë këtu flokë. Që për cilën që të me kamerë që kanë ardhur. Ditën e Nisë në vini. Ditën e mirë. Ja, që Dhe bujarët, a mujtë dhe bujarët. Për hajë kot. Ju pasë që kamerë, na kemi ardhë me kamerë. Me vizitu, faleminderit. Na erdhëm me përfolin pak që pak që të bojmë një vizitë, do të harë, se s'kemi gabu, ha? Për hajë, për hajë. Mirë, mirë, mirë. Jo, jo, kanë kalu një herë. Kanë kalu, ha? Dhe morëm një lajm që i Kemi edhe edhe pyetje. Na se që Tash kemi këtu përfaqësuesin nga lagja qendra që është kryetari i kryesisë të kësaj lagje. Ju lutem një dy fjalë në lidhje me mendimet tuaja për këtë ambient që kemi përpara në lidhje me votimet tona që jemi duke i kryer. Që në fillim, shpreh optimizëm plot që kjo do katë sukses, më thënë, të duhun, edhe me të vërtet frytet tona veç janë ka realizohen. Edhe me të vërtet jam i befasuar për organizimin edhe nga ana qytetarë dhe nga ana e lagjes, Juglindja, po. Tash e kemi nderu këtë lagje me emër të ri e që quhet Dr. Ali Sokoli. Bashkë me men. Lagja jonë ka vendos, kuvendi jonë ka vendos, emrin e ri e kemi përcaktu dhe që tash edhe më parë e kemi nderu me emrin Dr. Ali Sokoli. Sokoli, mjek, profesor i njohur i Rahovetit. Bashkë me men. Bashkë me men, shumë bukur. Inshallah do të dërgojmë, të trashëgojmë, faleminderit shumë. Faleminderit. Dëshiroj sukses. Faleminderit që keni ardhur, që po merrni pjesë edhe ju. Faleminderit sa ju. Që ty lypi. Po, mirë. A, tash e gje. Emri i të mirësani. Dini me lexu. Këtë për fund. A janë nashtu atje? Po, po, jemi. Të i rahë që I gjallë, po, që që të bëjmë në Që Kishin edhe një set. Apo një të ajo? Djali, djali. Shki, ja. Po? A dojmë Valbon? Kqyre që të kjeve që është nëjse. Sa këtë dhe orë? Jo, po kemi punë aty. Na edhe vetëm për një papa. Ha, faleminderit. Ha. Duhet me bëni kundërlimin. Po, normal. Pa ju. Që ka dalë në këto masiv zgjedhje të lira. Faleminderit ju që keni ardhur në në vizitu, që pas dëshirë janë të tri fjalë të me thoni sot. Në emër tim personal edhe në emër të familjes time ju përgëzoj për këtë për këtë hap tejet tejet të rëndësishëm edhe historik që keni marrë guximin edhe keni pagëzuar lagjen e juaj me kushërinin tim si pika e parë, vendasin tim po edhe vendasin e juaj, një doktor që e njeh e tërë Kosova, edhe, edhe kalon si të them, vepra, vepra, vepra të hatashme, edhe në mjekësinë, edhe në shërimin e pacientëve. Prandaj edhe i herë, edhe i herë, në emën time, në emën familjes Sokoli, ju falenderoj ju dhe ju dëshiroj sukses në ta. Kjo është Prej lagjeve tjere ndryshimit. Në, isha në njësi numër 7 atje, edhe atje ishte një masivitet pothuajse si këtu në njësinë e juaj numër 1. Unë e krenohem pjesëmarrjen e popullatës Rahovecit në votimet për presidentin e Republikës, nga Ibrahim Rugova dhe për deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës, nga LDK-ja, nga Partia Social Demokrate, Partia Liberale, parti tjera ne nuk kemi në në mendoj në qytetin e Rahovecit. Marrë parasysh, duke marrë parasysh situatën, rrethanat, çfarë po mban zgjedhjet, kjo është për çdo respekt edhe për çdo lavdat. Kryetar, ju si kryetar lagjes tonë kishim pas dëshirë një dy tri fjalë të na thoni për ditën e sotshme që kemi të gjithë festë. Sot në gjithë Kosovën, e lirë, përveç në disa vende në Drenicë dhe rreth saj, mbahen këto zgjedhjet të lira dhe lirisht mund të them se këto, kjo është edhe një festë gjithëkombëtare për gjithë popullin shqiptar edhe ata të cilët dëshirojnë të votojnë për këto raste. Sa i përket qytetit Rahovecit, qyteti Rahovec është organizuar në nivel, në nivel komunës, edhe ne jemi shumë të lumtur se popull shqiptar, si gjithmonë edhe kësaj here e ka kuptuar seriozitetin e daljes në votime dhe votimet deri më tani janë krye ashtu si është paraparë. Faleminderit. Zotri gazetar, lagja jone është ora 11:30 minuta. Ka kry votimin përmi 80%. Se edhe votime shumë në rregull kështu, mbasi jeni ju gazetar për informatë, ne jemi shumë të kënaqur nga ana e lagjes që janë të për votime. Unë ju falenderoj shumë. Edhe ju përgëzoj. Një përshëndetje kështu përgjithshme. Inshallah, sa ma mirë se vjen koha jonë. Shumë faleminderit po në suj. Faleminderit. Na falni që kemi kohë. A jeni me kja po të Ja, po shkojnë komune. Edhe të organizojnë të tjetë, Ja, ja. si në gërë. Ja, se kom qef unë me ecë me po lëvizje të vesh. Ditën e mirë, po që faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Në bashkëpunimin e juaj jemi shumë mirënjohës për dhuratat juaj që na ke dhuruar edhe na keni bërë zbukurim të madh për lagjes tonë. Shumë faleminderit. Kryesori Sukses edhe në të ardhmen në kohë sa më të shpejt edhe zgjidhjet sa më të mira. Faleminderit. Pa 80% po kryet. Ka problema. Ne me shku, shka me Ka në gjatë në shku shënu këtë. Që të shënoj, që tu i shënoj, e shënu, po po Jo, shërimet i kemi të tumi ku ma shërime për këtë familje. Po ju, da. Këtë s'ka kjo. A në shënoj që ti. Shënoj që ti, për hi, për hi. Alena je. Po, po, po. Drejt i kemi Kush i ka kjo është muhabet? Rrullava, kish. Presion është aty. Kush ke zmendë me parë? Edhe kamerë për që zë këshëri. Korrela tjera ti. Allah. Që që po vjen pa. Unë e kum gjithë që parë, jam vetëm që më lidhen. E, po, e, a i gjeta kishë në aty. Tash i shtu. Po na gjejnë po na lahin, po na shkojnë, po na plaçkisin. Krejt kemi të krejt kështu hap. Aq krejt, vetëm to. Inshallah Zoti që tash. Tash njeri utu, mikët e për mikët, gjatë. Që ta të vogël duhet që tu? Tani ne të votojnë njerë, ne të votojnë. Që ta për kryesar që tu, për më vëgjë që Gjitha të Që që këtë vogël ditën që tu për kryetar, që do për deputet që Njera Nurës e për të Murati. Njera Juri. Inshallah Republikën e Kosovës për hajë. Hiqni Murati se i unë to Murati. Kryetari do të parë me fillu. Kryetari shka jetë voni. Shka jetë jo. Hajde kryetar, hajde, kush kryetar? Shpresoj se inshallah Republikën në kokë për hajë tonëve, na shkon puna mbarë krejtve, na shkon puna mbarë Republikën. Republikën. Apo, ai ju ka nevojë me ndëgjuar që në të keqe. Eksperiment. Në shumë fola, më murë me. Ismet Dëshmet, ha, s'ke për levër, shku dhe, shku dhe. Jo, jo, që ku kam e. Ja. Sa më dëshme që tani. Që ki bo të riu, po ashtu, Jo me jo, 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 jo. Ismet, dero. Mos e prish të tinë vjetë. Edhe shumë vend pak se... Jo, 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 hiq, ani që kemi marrë bunarin tjetër. Jo, jo. Ali mos u bëj tash. Ai ma mëso. Te unë nuk thash që plakun duhet me gjujti. Vetëm mendimin e plakut ndëgjoj. Po të thonë edhe një gjë. A mos harroni se mas moshës 65 vjeçare ndonjë plak mundet me lujt mençën e mbrapsht me punë. Hajde mu Jo, kuptu. Në qoftë se ai është i men dëgjoja këshilla. Mos jo, mos e dëgjoj. Shqoni që du mi të regu një sen. Na kishim dëgjuar blek para 30 vjetësh, 40 vjetësh. Na nuk do të kishim shkolla. Jo, kuptu. E tash, si ta s'ka qenë për mu gjujt. Na kishim një dëgjuar. Edhe kur nuk është më dëgjoj, mos e dëgjoj. Mi ju përmbaj bashkë që të flet me drejt, të flet me vend, i dëgjoj. Profesor, ka një fjalë turke. Bjere, bjere më vëshë. Jo, di, bashkë të. Mendje nuk është në mosh, po është në trum, kryje. A se kjo pesë që keni folë është një, një përgjigje që vërtet keni të drejtë. Jo në mosh, po po do të Çeve konë. Sa është relative, kush mundet edhe praku me dalë shumë. Janë dhe gjenerata përjetime. Nuk kemi fort gatë. E, ri, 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 Qanë që unë që... Një vend. Mos më shtyve, mos më shtyve, di jo të mundë. Unë bona tjetin, do të shti, do të Ka pri, ka pri, ka pri, shpi. A du jo dhe që vlla po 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 ti që shumë pri unë jo. Që ka të bërë të më ka botu. Auto, auto, po auto, bash, deri më, a unë bash, se je që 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 po në ndërmjet me, dhe po ha shtim. Ti që të, s'ka nevojë. Je, zon, të thonë më. Hak, hak. Po thamë, bash nderin boni i zmetë atë bukë. Të gjithë jemi njosh, të gjithë jemi në sofër të vetë në shtëpi të vetë. Ju bok mirë. Zoti dhash bereqet e faleminderit. Bereqet paçe faleminderit ju gjeni. Unë dje kom desht me fol një fjalë, edhe po më duket ju thash për një farë date që kemi pas thonë shoqënia. Po. Unë ato e përmende për me hi edhe sonte shoqënisht. Mendimi kemi të njëjtë. Hiç për shpunë kjo. Po qefin ton, inshallah ja plotësoft krejt kombit shqiptar. Amin, amin, qashtu inshallah. Profesor, ta deri sa hajnë ti në kazona i nej, me sjeri se kemi edhe kamerën të diçka. Së më për mrame, e prekon para ditë. Ai po i më diku. Je, profesor, na kemi nevojë, la për ti. Pa do je keq pak po. Ja, s'mundet me marrë me lukë hiç. Dikush mund të pak edhe të kënë. Na çu Ja, tha ja. Mund. Baca Osman. Fotografinë e Ibrahimit i kemi gjutë afër do këpuc me reklamu, po fare ti në idhnu pak. Po, valla, shumë afër e kemi afru, edhe ftyrën ja kemi afruar në ka këpuc për të fare. Ja ka të kemi gjatë të ju kom thënë e kemi qëllime. Mos më mërzit. Ti të qytet të vërvir? Ki kanë bojë për popull pritit e parë, edhe ki krahinet rrugë parë. Edhe është mbi Pate të vësë, mos lyj, mos lyj, pate, pate. Ha. E madhe si për të lidhë populli me kryesi. Ba. E po më do që edhe i ka hirë Ahmeti, vllau me vllau, që sot kemi konë vizit, njoni me tjetër, njëni që rri, po kur shkon, shtohet dashnia, afrohet populli ndarë, e din kimeti mami, shoqi shoqit, ajo është nësi e madhe për popullin tonë. Edhe çudi është bota, çudi të dërsa që me një njeriu, me një fjalë të njeriu, që gjithë populli e ka e marrin vendimin. Në atë moment që e jepet vendimi ai. E, do me thonë që që të bëhet kryesia kurban për popullin edhe populli për bëhet kurban për kryesi, është një fuqi e pastër. Ka bërë, më Bën. Bën. Shere e përkonë, që shtim pak e Kosovë, të unë të dhe do, të si, të më ne. Edhe të flutë që të stabilitetit 27 ditë milicia financiare ka qenë. Atë këm të gru. Edhe 5-0-0. Unë ka thënë, posta sa po sa kujteni ka që 10 ile marrë ka që, po sa kujteni. Ka shumë ma keq kur nuk din çka lyp. Unë jam kon në Leskovc me marr mall, edhe kur edhe me mali, edhe në ministë kishim me veti me ardhë. Ale më shënda, ata. Se mund. Ale Po, po shoh. Shëndimi aty do marrë ka po. Lexova ti për shembull gjanat ushqimore dhe gjanat familjare. A, tha, që bo vepër penale, pse? A u të pishe sa më dhe për shembull e fare, fare të kusë të pasisë, po. Ne ti pishe dhe paradajsi krumpir. Dobro gospodine, šta misliš da li paradajsi krumpir spada u građevinski materijal ili u programu stvari? Nëse jene. Kur ka pas kam ka vet, veç i ka ra derës, aj milici ko keshët me edhe thot, kur shkum pa... E, kushi, kushi, kushi. Ri, ri, ri. Ri, ri, e, s'bon po. Nis e mëson shqipën hatri. Le që të luke, që nuk lere. Bashka hiç Nuk lere, nuk. Njeri që me gjajtë po dale, gjajtë të pjetë. A një një të të vërdata, besë që shqiptara, ashta, Porno, një përmet. Po, si ta, si, si, po. Ka për shkërë të vërinë. Unë jam në Rusi, ai të duhet Mitrovic. E të marrë që sekretara që i spilare, e një huve, është e marrë, Jo, jo, s'ka nevojë. Vetëm një që të ka për shkërë. Lidhë, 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 s'ka të fëmijë, ne këtë tra. Ka për që të shoke, ka për që të shoke. Audo, uli të shkok. Që të mishin ka për tjetër, Pa e Murat, bashkë zotë. edhe i Jesu, që e fëmijë, bashkë. Shkojnë bashkë, të mbledhin kur vinë aty në të të i ke parasysh si pas. Në një fjalë më të shkurtër. Mirë gjë. Një herë më Do të fitoj sopra dhe drejtë që. Më shpejt bre. Në të kryet një hospital. Ka shërim ta ko ka vëj që kemi Abdul ai dikush? Ja. Jo. Ja, ja, bashkë me të kryetar pas vis, ja, bashkë ka pas I drejtor. I kryetar ose ja. Ja, bashkë ka të kërë Pa gjeni që. Besoj. Tash është 77 Vajza, Rushi Domta, Ai tjetër para me Tiranë, Rushi. I Rushi ka, ka marrë. E, do me thonë. Mara për vetë leja, ki për vetë leja. Leja ta është. Leja. Ulë se ti me të pa bukur. Ju homa, ju homa. 81 kur jam në Prishtinë. Po na tur me ato revolucion fillon revolucion amfiteatr. Kur ai në Rasul. Pra, keni pa ju. Tupti i ka shti me fol serbisht, e spytë ju duhet tash për me të ju shqip. Profesor, mund të më No e, Po, amo. Që që dhe letë. Allahu xhelalu Bekire në kë krye në kë pashëm në ti, në kë paprë në islam në krye të në në shumë normale dhe shumë të Allahu xhelalu. Rahmet dhe bereqet që mbi ata të cilët përgatitë të ushqim, mbi ata të cilët hajnë këtë ushqim dhe mbi ata të gjeni më të tërë. Amin. Fatiha. Po i bën mirë, bën mirë. Faleminderit shumë. Tash. Kur më thonë djalë në mund fitore. Po të pas të gjithë. Ti numërojmë vetëm disa herë për deputet. Kemi të shkota. Po këta për kryetar s'ka kemi tjetër. Kjo është më rëndësi për për kryetar çka ka. Po të s'kishka me tjetër. Ali, Ali, veç me dini, deputet, veç numëru, li shpejt e shpejt e pastaj. Jo ti të kupton. Bilanci kisha të përvojë. Për kryetarin. Ti për jashtë. Po, jo, po, jo, për kryetarin hiqe për jashtë. A çështë? Ma lehtë kryet kjo. Kryet. Tre vet. Jo, kështu kështu, që të dera që të morë kërkujt. Doni me gjithu kthehet tash në ato Andrej kamerën e tarafë. Personi kryetar i komisionit. Kryetar i komisionit, ju lutem dhe qenë. Haxhi Kadri. Haxhi Kadri, hajde. Unë nuk jam Ja, unë s'kam drejt, unë jam kryetar. Këtë profesor është kryetari i verifikimit. Hajde inshallah me na fakë me bereqet me të mirë. E ta shihni që kamera është, e di qashtu? Hajde vadet, hajde vadet. Hapin ato, Këta, dut, i drejtuar këto, këto kamerë. Po që mos veç tash. Po, po. Pra, për Republikë, për shtetësi. Ose sigurt. Ja, zgjadhe. A shoj është mirë? Të gojë shprat kamerës aty. Ha, qatë. Në të qetë. Edhe ti vadet, vadet. Edhe qatë tjetrën drejtoje kështu. Në të qetë kamerë. Që është pra. Ha, qatë. Që e qa, të ti inqizojnë direkt. Që të jashtë, si të Mirë. Do të gjë. Duhet kretë edhe për të Da, dhe që. I qeshim tre vende, listat kur dalin, cilët do të kenë rrës në Atëherë murin tonë ma thjesht ka pak një. Sa komision për kush ka çfarë provi që? Ec, ec një, ec një, ju, ju këtu keni... Jo, ju keni këta janë kryesor. A më mendim, më mendim. Enver, puni poshtë. Puni poshtë ndihmoj këtë, po kali, ma shumë. Krejt me ndihmu? Jo, jo, vetëm e palua, terren që jenë. Jo, jo. Do kushte si merë. Po, se, cila vetë vetë. Tani molla bazi, kush i ka këta që ndihmon molla bazi? Hajde më Gjemo, ki shpëzorën, po. Po, se vadi. Që ka shpëzuar? Që për bom ti dhe mora Pastaj, prapë më një me kontrollu aty. Ka problem. Pa vlefshme në tjerë. Që kem për gjemajnë. Po, Xhemajli, po të kom, Xhemajli. Na, po, po, komisioni ke verikot pa vleshme po të Jo, daj me një herë. Ja, pa vleshme të tani. Po, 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 dy e ma. Na mi marrë në përdor. Qëta kryetare të Po Xhemajli Smeti ka një, Xhemajli Gabimisht ka një për kryetar. Vjerë, vjerë, vjerë. Ka kryetar sigurisht. Jo, është e pavlefshme. Se kesh ka rrumbullë. Në tri këtu. Kjo për kryetar të Republikës sonë. Qele një, mirë, Enver, qele një. Për kryetar që të qetu pa komisionit. Jo, jo. Jo, jo. Që të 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 për cigare. Le të lidhen se dalin tjere. Komisionet prezident. Gjemajnë e vëllë. Kajna. Profesor, a keni marrë pozën e mirë? Ah, Shumë këtu varësi e gërvarë. Duhet me u le, kaq janë pa vleshme. Pse është kjo është pavlefshme? Që çka e kanë shkruar? Që çka kanë shkruar? Ane, lene, lene, lene për ma vonë atë me diskutu. Ata të gjyshim të jeni dikur. E komisioni me për atë që e vlerëson. Që çka më kanë shkruar? Vrasës gërvarës. Që Po unë të kontrolla për të shkruar. Pe lexoj çka po lexon aty ku vërtoj? Pa vlefshme edhe ajo. Kjo e vlefshme është këtu që që kanë gabu këta. E rrumbullak. Ja s'është ajo që kanë aty. Ai ka shku ndryshe. Po. Gjë për ka dikë ndryshe. Ai s'u kon hiç aty. Bjerë që nismi kështu. Qa që tu i kemi krejt mandej. Çe që këtu vjen. Gjemajnë e vëllë. Sa të shënë.